Pikpamjet janë ato që ndajnë PS-n me LSI-n. Kështu shprehet nga Shkodra ministri i jashtëm Ditmir Bushati, i cili e quan përpjekje për destabilizim të vendit, sjelljen e opozitës. Lëvizja Socialiste për Integrim ka shprehur një pikpamje të caktuar e cila nuk është e njëjtë me pikpamjen tonë, sipas cilës ekziston një mundësi për të zgjidhur krizën. Pikpamja jon bazohet qartësisht në kushtetut, në praktikën ndërkombëtare, në rekomandimet e OSB Odirit. Kundër bojkotit është dhe faktori ndërkombëtar, tha Bushati, duke shtuar se për zgjedhjet orientuese janë dhe rekomandimet e OSB Odirit, që do kthehen amendamente për të pasur një proces zgjedhor model. Jemi të gatshëm për të kthyer këtë listë të OSB Odirit në amendamente ligjore. Dhe shpresojmë shumë që edhe opozita tjetë dakord me OSB Odirin dhe me listën e propozuar nga OSB Odirit që në barimin e zgjedhjeve të kaluara. Në fund një koment ja rezervoj dhe zhvillimeve që po ndodhin në Siri dhe mbështetjen që Shqipëria ka dhënë faktorit ndërkombëtar për frenimin e luftës. Në renditur që në kryet herës në këtë front, në frontin anti-Asad apo me gjitha zhvillimet që kanë lidhje me krizën në Siri. Bushati ishte në Shkodër në një takim me të rinj të gjimnazit 28 nëntori, ku prezantoi projektin Wiki Academy për përdorimin e platformave digjitale.